Nga nesër e deri të premten, kandidatet për kryetar të 21 komunave sa janë në balotazh edhe zyrtarisht do të mund të fillojnë fushatën zgjedhore. Me gjithat, për disa kandidat, fushata nuk ka ndalur për as edhe një ditë që nga shpallja e rezultateve që komunën e tyre e kanë dërguar në balotazh. Ndonë se masat anti-Covid janë ende në fuqi, me që rast ndalohet grumbullimi i më shumë se 30 personave në ambientet të mbyllura, shpeshherë partit politike i shkelin këto regula. Një e tillë ishte edhe mbrëmjen e së shtunës në Drenas në tubimin organizuar nga Partia Demokratike e Kosovës në njën nga restorantet e këtij qyteti. Aty shihen të mbledhur qindra qytetarë të cilët nuk mbajnë distancë me njëri tjetrin e as mask. Por rastet e ngjashme ka edhe në qytetet e tjera. Në Podujev, kandidati i LDK-s për kryetar Ekrem Hyseni shihet në një tubim ku prezent janë 10 qytetarë që nuk i përfillin rregullat e vendosura nga qeveria. Me qëllim që të mos dallohet mos respektimi i masave anti-Covid, shumë kandidatë tubimet po i bëjnë edhe në për Oda. E për këtë nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë thonë se po e kanë të vështirë të identifikojnë të gjitha tubimet ku ka shkelje masash anti-Covid. Megjithatë, inspektorët sanitare të AUV-it vazhdimisht bëjnë inspektime për të ndëshkuar shkelës të këtyre masave. Po, ne si inspektorat sanitari, Agjencisë Ushqimit dhe Veterinarisë, jemi duke mbon mbikëqyrjen e zbatimit masave bashkë me policinë e Kosovës, çfarë do veprimi, çfarë do shkelje që bie në kundërshtim me masat e vendosura me vendim të qeverisë, ne me trupat tonë inspektuese shqiptojmë masa ndëshkimore dhe mbyllje në rastet kur vlerësohet nga ana e inspektorit që duhet të bëhet mbyllje. Marë parasysh se ditëve të fundit ka rënje të numrit të rasteve me Covid, me gjithat tha që u bën thirrje partive politike që fushatën të mbajnë konform masave të vendosura nga qeveria. Ne kemi kapacitetet mjaftueshme, jemi mirë të përgatitur dhe jemi në koordinim me policinë e Kosovës, në gjithë territorin e Kosovës, kudo që ka ndonjë shkelje, ne sigurisht do ta ndëshkojmë. Por mbi këtë, prap ju bëj apel edhe shtetarëve, edhe garuzve që të respektojnë masat që ne mos kemi nevojë të shqiptojmë. Ndryshe, në disa komuna, partit politike vetëse i kanë zyrtarizuar edhe marveshjet për të mbështetur njëri tjetrin në balotazh. Votimet për rundin e dytë të zgjedhjeve do të mbahen të dielën me 14 nëntor.